dhe mendojnë që mund ta drejtonte akoma. Dhe ambicia e tij politike u rrit gjatë këtij viti, në një vit e gjysmë. Dhe mendonte që juridikisht partinë e përfaqëson sekretari përgjithshëm, se ky është debat. Ndërkohë, kjo është një tezë që edhe një student i vitit parë në drejtën administrative e di që një institucion me palët e treta e përfaqëson drejtuesi i saj, jo sekretari përgjithshëm. Mirë, po pakë si kryetar grupi Bardi mendonte që kishte në dorë logon e Partisë Demokratike me që ishte sekretari i përgjithshëm, duhet në përmjet pas një votim për ta shkarkuar dhe ngarkuar. Po jo si kryetar i grupit, po pra. Ta them ndihmë. Tani un po lexoj politikën. Duhet procedurë për zotin Bash. Për politikën e zotit Bash. Po doni flasim edhe për zotin Bash edhe për zotin, po po them politikën e zotit Bash. Pra mendoj që me që kishte në dorëzim juridikisht atë parti, se ishte sekretari i përgjithshëm pa kryetar, mendoj që kishte në dorë logon e Partisë Demokratike. Se gjithë betejë bëhet për logon e Partisë Demokratike. Ekzistenca dhe motivi, për shembull, i betejës politike i zotit Berisha është për logon, po të bjeri kjo betejë që e un përfundimisht logon e PD-s nuk ekziston më politikisht ose e ka ekzistencë politike më të vogël gjithë grupi i zotit Berisha. Dhe këtë betejë zoti Berisha e humbi vet dhe këtë betejë për logon e PD-s tani po e bën nëpërmjet Gazbardit. Prandaj po e përdor Gazbardit. Se Gazbardi që javën që do vi, do ankimoj në gjykat vendimet e Bashës, do thotë rikthimi i Bashës nuk është legjitim dhe betejën që zoti Berisha nuk e bën dot më nëpër vet, sepse e humbi në gjykat, tani e bën zoti nëpërmjet zotit Bardhi. Dhe zoti Bardhi ka një mall, mendon se ka një mall shumë të çmuar në dorë dhe këtë po negocion. Mendon që ka logo në dorë dhe këtë po negocion. Ka një moment, vulën logoja, por atë ka iluzion se nuk e ka. Ka një vulën dhe partin juridikisht me palët e treta e përfaqësuan drejtuesi i saj. Një student i vitit parë i të drejtës administrative.